Dil me ftyrë, kozak. Jo, babla, s'ndalo. S'ka pjedh motrë me m'ndalu mu për tyrë. E, do kështu ti sa? Djalë mirë, është për besë djalë mirë është, po. Jo, më bacën e kena respekt, baca dhe me na sha dhe me na ofendu. Okej, ta thom live. Ne si kthehena kur. Për shoh po hyn te live-et ku pja shajnë grunë, nanën, dhe fëmijën, s'ku kam qenë. Po më kanë shajtë bac, po qa me bë mër bac, që ato njerëz janë në burr, hymë Po çka me bë, mos na çaj karin këtu, çka me bë, mos më nejt te live s'paku. Po nuk hy pra mo, bac, jo, ke drejtë. Ma dha, bënja respektin nusës tanë dhe fëmijëve dhe Ke shumë drejtë, Si rras aty në mos e bë për tjetër gjë. Ke drejtë pa blok nuk tjetër vëlla, veç për Njëjtat fjalë, njëjtat fjalë ja thash në privat. Ke drejtë Një bac, rast, nuk kujt të tash shpisë një rast. me tonë. Një me një s'ka problem, po kur po hin ka familja, s'ban familja mu prek. Valla. Me shajt kozakun, shajt kozakun, legend, mbyll shirë, ti që një keq. Po këta hynë me fëmijë, me gra, me kështu, valla, këta kujtojnë se po vllai, s'kalohet gruaja, fëmija kaq kollaj, o shok. E Hap familja. kamerën. O gëzor. Po, e. O kozak. Ose me hap kamerin i çon jo dy copa tani na shon krejtve. Ja. Ku jam me kozak? Ku jam me kozak, kile, me xhup kozak. A ka kështu ngrohtë se këtë xhup jo? A të pëlqesh kjo? I kish bo do me më të mira kundra meje. Jo, pa blok rëp, se kam thonë kurri Tha, fjalë keqe për ty se them. shkrujti një shok i tina, tha Osan, tha mos të qenë kushtuar për një 3 muaj në Tiranë se bjerë Kosovë. Ja, ma s'kam thonë. O rëp, tu kam thonë veç kaq. Semi A dikush dhe me ka na thonë? sha, kurse the në i gjë për Semi. A dikush më ka thonë? Ha. E ki tatu në trup. E kam tatu në trup. Po, Po vetëm njërin kam tatu në trup, Jul Cezari, njëri tjetër s'kam. e, A qa tha? e që të thëmë tha, tu kam sy kozaku që për 3 muaj mos hajte se kem frikë që na rraf dyve. Po ja, mërë se s'kam thënë që unë se s'ka pidh në one me traf ty, bër, si e kollaj me u rraf ty. Bër. Me traf ty, bëhet me pyet bythën mirë, shok. Që janë, Po ai tregon në historinë si ja bone shoki tem ti tatu në mus ma bane. Rëpt edhe ty ta bëj direkt më thekshën, po ty do të bëj portret. Jo, tregon si ja ki po atina. A di pse e bën ata tu o bac, rëpt se më pa të çmen ata. Gjutë shumë lek edhe u çmeni rëp. Edhe i zduna A ka djalë më të mirë? Ha bje Laçani, do me hy Laçani? Ti qa the bac, a ka djalë më të mirë? Në Mamurës në Tiranë, sa i përket këtë asoj zone, si qaj. Se Laçani, Se Juli. Se Juli, jo rëp, s'ka as me i zonë Shqipërisë, djalë më të mirë se ai. Ah. Laçani është këtu duhet do me hy. Laçani në pash në i video më të mirë se timen, po, pa video të mira s'bën me i. I dalë sot makinë, jo më këpu të kesh. O Gozaku, po, qa të gjeti me adresën? Ma bllokun më vë. Po i bona report unë, se i kish bo do me më të këshia për mua, thash të bllokoj. Jo, më vlla, se të bëj kur të keqet me eme. Ja fiket Hajde dritë. njerëz, ndëgjoni tash këtu, ju çka jeni 12.000 vetë këtu, bëni follow Kozakut edhe ky muhabeti. Arrisim prapë. E bëjna shok, këtu, ja? Po jo, or bacë, nuk kur s'thash gjë i thash, rëpt edhe me na sha, Po edhe baca, Amerin follow. edhe me na ofendu, ne s'kena goj me folë, Po baba. Aver, ma ka Aris, O, o, thank you Aris. Aver, ma ka mërzit shokun se Po shumë bërë. Prit marrë Gjë, gjë. nuk të erdhi ty e Frika, po pëlqim, Fritz jo. Maroka. Nuk të erdhi ty e pëlqim. i ka shi, ma ka mërzit shokun atë. Po me intriga tjera poshtë, sa moderator. Se s'po e ngjojmë dot, o vllai, s'po e ngjojmë dot çfarë po thon. Po thëmë na kish mërzit shokun se më ka shkru diçka Kozakun private, po u morëm vesh në fund. E, Se Kozaku është i mirë. po. Jo, më unë bacë në rëpt, ja them dhe mrapa krave, edhe mrapa Kishe krave. pas orën e së sistemi. Ti të dorën më dreq. Unë e kam bacë, o them. E di sa bën kjo, sa bën ai, ky akrepi këtu mbrën bën kjo. Sa bën ai aty. Atyne që të ka thonë që me të ble makinë, thuj ma blejti një orë 800.000 euro, s'po du makinë. Vesh ti po na bleve në një Lamborghini o bacër. Për besë më kanë met, më kanë met në Dubai tren, dash njënin po ta hypin në kontajner, po ta nisin. E kam seriozisht, jo. A e don të kuqin, a të zim, a... Por tjetër edhe ngjyrë muti, vetëm zive. Me letër kozak, e vesh me letër. Veç temën e lampës, a? Ja, ndigjoni, ndigjoni. Une, une kam shumë respekt për relacionin. Mhm. Burri ma i poshtër kofsha, mos e bofsha relacionin me një makinë që kur të hyp me bo video, mi pas hije, o vlla. Rë po the ti e bënë, daku. Se më ka met me një golf dysha, tresha, katërsha, Pesa, pesa. s'di a ekzistojnë mua. Ta gëzosh o laç. Ta gëzosh o laç, rë. E në gjuni pak, në gjuni pak. O kozak. O kozak. Është kena, kena formu grupin 12 persona, mungote ishim 11, mungote një. E harën e te, hajde, hajde. Jo, unë me grupin jam, o Lucian. Pablo, ndahem nga tufa. Dhe që të ku kanë një lipirë joti, shtu po do të epja njonin prej 3x5 sheve që i ke. Mua, A, a, a ku i ke në Shqipëri, a ku i ke? I pash unë. Një Që tani isë unë një, vlla, kisha ai ai që e man. Se me pas, kollaj është të pas, po me majtë të pas vështirë. Po, fortokazën e vete, pra me e la, makina të hezën të e la. Po ti, Elton, tre karshja, çka ki këtu këtë adresë, ik, ik prej live-it tonë, se po të shqira, ik prej këtu it. ik se të shiva motrë, mos ma mërzit senin, ti drop, s'dil jashtë. I kështë të shim rob piller. Ik mërë pis. Rop me, U me ma, dhanë kusha orë edhe themi, kjo. rop, problem del. Po rob të më mpisë shaj, pa puna rob. Të me shaj tre mos ta shaj dhe unë. Ik rrotari. Po, kozak. Kozak, Pis më rrutin. Tu hez me tark personalizume, bële trapezi tarkën. Lacian, nëse ta bëj dhurat, ta bëj në dhurat që ta vlerësoj një video që do ta bësh. Pa që Ka bon. Unë kam 5 copë, jo Ti, them. qa bonën, vlla? Emër. Në t'ju them diçka quna, në çdo momenti që ne në do fol kena mbi 50 adresa të na bë meme. Ja, pa Kozaku e boni me me të parë. Pa të Nëse jena korruptu po dhe ty se drejt. lash. Un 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 të kam shok ose em ta kam thonë një Kozak e herë. korruptova me orë, që e njëjtën orë si timen e ka. Qite kozak. Në gjuhë. Unë kam thonë Unë e të kam shok. pasë, o burr, ndryshon kjo. do që e xori, e xori fix o vlla. Shiko Se se si ka, po aty është shumë ja I thua, 50 e Rop, vuni kur e direkt. mora këtë orën e sem, pasha Jemi e kokën vunin dorë familjes tash. Nuk e kujtu ti, pra. Ty çfarë Po rëndësi është? familjes nuk e kujtu ti. Ty çfarë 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 rëndësi është kur e morra? Kur e morë me DL që ta çova, ku e morë ku? Jo, ta kam pa unë këtë orën e kuqe, ke koqe ke. E ka vënë tash se s'ma asë gjë se. Jo, jo, e di që s'ma, as Florina, as Diamanta, As s'ma, gjë, si gjoj, po as këtë e gjë. ka pas me korë. Para 6 muajve e kam pa. Ti masë ka, ka alse e grabisin, apo. Kozak, Ja, inkarin. a don a do me na tregu diçka sikur burr? Por, Ti je djalë i ri, po sikur burr tregon atë diçka. por. Atë kujtohet kur i mora dy çokollada në Dubai u nisa me armë me taku në Tiranë. Por, Apo na tregon të vërtetën pse zguxojshe me ardh te aeroporti me më taku. erdha, erdha, si s'guxova, ro. Ja, tregona, tregona se kemi hypë edhe në makinë bashkë, kena shku, kena hongër bukë bashkë. Po, e, po jo, vlla, po unë s'kisha Po pse bërë mrrisha kurrë ashtu, gjë. o kozak, unë erdha me taku. Vallaj, me të bë gjotë kam shumë frikë, se je shumë i frikshëm, me thënë të vërtetën. Rëp me aq lekë Po, sa atë, ke, unë me me dashni rëp si erdha, më atë. shumë frikë kam ty se sa në i kriminal, rëp. Se Unë ke erdha shumë me lekë, dashni, edhe o norm... kozak. Po jo, s'kisha bë gjë dhe kur je i drejtë, pse me pas frikë. Kisha bë gjë rëp. Do t'i tregova qysh në aeroport çokoladat që ti mora për çunin, për denarën. Jo, jo, për s'keni dolar, ditë- Vetëm s'keni me ditë t'i pru të parë. çokoladat për çunin, I edhe me solle. taku. Po, i solle. Takova, më respektove, respektova, respekt. Isha dalë unë haver para aeroportit të do lokale, e shifsha ku është me makinë, s'u vike afër. Tek Ja, puna më që shkova se qa. E jo, a di që menova për Semin, nuk thash dieta i robi shkurt, valla. Pse është, është i madh mërsemi, atë na ime. E, kur e po është Semi, valla, kështu. Do jetë Pse tani e ke taku Semin ti për herë të parë? Po. Peshinti të thonë do jetë Nairobi shkurtër, është Menova, menova e një kështu. Apo kokën kaq, ky do të E. shkurtër. Valla. E, një 85, Se sa ty është o kos? Po jo, mër, më i gjatë se mua. Sa Jo, më është? apo është, po, unë e kam taku, A, po, kë Jam i 4 metrë. Kjo është kozak. unë ke Po, njerëz, ditë ke njerëz, ditë ju që jeni që këtu, si kena taku. 1700 vetë, vër- bëni fillon Kozaku tamam. Jo, Pastaj më jena- të më hapet pas nesër, adresë. Bashkë apo dy herë jena taku. Dy, a tre herë, dy herë në Bëni Dubai, fillon Po, Kozaku, që u vëlla, bë se live na, na, intim. na fiket. dy herë në Dubai, Me e mira, pastaj me mira audienca Kozaku, të bëjmë atje. Jo, jo, për Po, audiencë. që u mora, bë live intim. erdhi që erdhi ky çuni, erdhi çuni abu të shok. Prapë. O, ba. O nipça, o nipça. Pas ke gjumaj. Po, për telefonin Kozaku. Po s'pas këni fajë që rrinin drejtare këtë qipça lajfin. Qima erë në u qa kari aty të u shajt me Europë. Po rrikemi në drejtare, o ba. Europë si kishim kap kaq lekë, them. Na në modë kaq lekë si kishim kap. O kozak. Duhet ishim vraç aty. O kozak, a do të vish mas 3 ditësh? Sa lek ka ky semi, rëp 3000 euro i gjuti tash o ba. Po, kemi Ha? shko futja gjumit, mos ma vek telefonin. 3000. Po e vjen çuni Premiera. Semit, këtë orar gjithmonë është çuni Semit, e kam telefonin. Mos jep. të jo. Po, vlla, unë e kam, i kam ato kufjet në vesh, unë i kam i marrë cigaret, për shoh, të bok, të vesh mi qiti. Ik, shko futja gjumë, bab, ik. Dashja. Dela në rregull e morëm Shko rrogën. futja gjumë, po Kozakit të gjujtë. O kozak, a do të vish mas 3 ditësh? Por, po se, po çfarë rri unë të shikarin të u shajt me miletin, o ba, po vim këtu, po rri, mua bet, leku, lek. Yes, 1800 vetë, bëni fillow Kozakit se na mur, na mur në qafë ky del na shan, mos me i bo fillow. Ja, ja, kur më çaj. Ty rëp të motra edhe me mshajt për kokë dy kalamaj. E, ku e kem, ku e kem shokun, se shoku mi ka qu me video sot, kish gjujt sot, dy pata i kish gjujt sot. Kush? Albani. Albani. Kush A, Albani? mi ka qu Albani dy Koll? video. Albani Kolla. Po qa patësh, as- po ku është e Albani, si kom ja dy lavës, e pa Jena shkrajpër. 1200 veta o çuna. Boni çik follow Haverin edhe Kozakun. Po se kena 1200, 2000 kena. 1900 o shok. 2000 veta, ju lutem boni follow se do unë edhe 1000 du që të bëhem 10000. Bravo. E, po që ka ratu të Qa ky jeni të kjo dritarja semit, o bro. Pa Po, ke veç lek. ky ti plusi, se si u gjegjë. E, o Ma, po kozak. prandaj vje këtu për natë, ore? Jo, re, dio, sa peqin si averi, dio. Dëgjoj, dëgjoj Kozak. Kur ja kom qua verit mram, mram live-in, i kom pas 10.000 persona. 10000 e shok, 10000. Unë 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 kisha 24 veta se sa kisha hy. Vje këtë visi. Me 120. Unë tha. Po ba, sa do t'ikit marrë në i alkool për ty, ore? Jo, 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 do me nejtë sa do do e bo ma vetë, mos e qino. Jo, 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 mos- më alkool, ikë Kozak, se dhe unë kam Prit ca pra, do ta birra, myll. kam ca birra dhe unë do pim se. Ata myll kamën se po na kapin o bacër. Mbyllë, mbyllë. Po na kapin. Kapshin aty, a e kitë madh me të kap aty ku? Po më kapën, më kapën. Atentate. E pe, e pe mafia si e mbylli kamerën kur ik nga studio ke shtëpia. Jo, për zotin, na, për e Po të kapin, po vdek familja. Ara, mos e pa ka qyre tash, gati. Po Kozak, mos del se pe thirrja të që ka pas emrin ai çuni që rrikin Fiber lokali. Kush? Fiber i ka fali, Fiber i ka falimentuar pa blok, nuk e di. E nuk di kush ti, po ka është qenë një çun që rrikin e Fiber që e ka pas një Edhe lekët e Fiberit, Një po e them dyqan. në herë mi ka dhënë ky burr shtu, O, se mi bandit, Dubai mi ka paguar. Po valla, si ka mundësi o shok mos mi kanë dhënë ato 700 euro. Rëp të motra ti pago semi, thënë lekët e Fiberit. Kush ka lekë në Fiber, mu mi ka dhënë, rëp mi ka dhënë dabët. Po Kam valla, pas 7, unë më ka dhënë 14. un kisha Në në 700, ikë më në i çova dhe 300 janë bëj i nis mi kanë dhënë shumë. Në në motër, unë nuk hy më në Fiber me, me, me ma fal tënë botën. Me, me e ditë se më japin 1 miliard euro, nuk hy më atje. Ara, qyre. Më kalmajt lekët e djersës, o vlla. Oh. Jam sha me rëpte, me fise, me katrafis tu për ato lekët. Kozak, ndrote merr na event mirë. Kur të hapet ky gër gërrje, burr, se këtu ka lekë, o sa. A u hapo ti e në listë zezë, më vjen keq. Jo më pse çka kam bënë i shkret jo. Ama në bazë në let kapin i Nuk e lekë aty. kontratën o Kozak. Kontratën e kam me ty pra deri në 10 vjetë, po. A E mbleve. hupe, e hupe kontratë që Po se homi jo kontratën. pronari të koka këtu po shkruan Kozaku jo. Çka Kozaku? Ima ju e dini edhe po thati jo, unë prapë do i bëj reklam të mirë gërrit. Po dorëzohet Kozaku deri në fund. Qa thu më burri, hajmë zemrën më të mira se jemi të. Shife, Kozak, me ta thonë të vërtetën, unë ja kom lënë një shokut tonë për bashkët, një, një, kur i kam qenë në vizitë herën e fundit, ja kom lënë një, një, si dy, katër faqes, që shuhet kjo e, letër që nxirret prej mesit fletores e njerëz. Po, Ajo, Na, dy fleç, dy fleç. Dy fleçi, dy fleçi, por. Katër ballë dhe i kom thonë të lutem, ke kohë këtu je tu nejtë, a kupton, bëma listën dhe herën tjetër kur të vi e ma. Dhe kon do e fut në listë, gangoja, unë nuk e di. Po ja se Kozaku më do fort gangu. po Gangon, a, a e ka gangon në dorë, në rregull jena. Kam për të dalë letrat. Po e ka gangon në dorë, jemi në rregull, kemi plusin. Kemi plusin. dhe. A është bë më mirë gango ose? Ma mirë është pak. Shyqyr zot. O Kozaku, po pse s'ke shku herë aty në Fier, o, Ai pse e fort ka? thjesht më burr. Rëp, sa doja me e thonë Olc. O vllai, unë me gangon kam fol në telefon nga gabina kur merr në herë. E, vish pak, vish pak, Kozak, Kozak. Një citat, një citat të filmit Dy krizma në Paris, kur e pyet gjyqtari e, atë e, që ka pas emrin ai ministrin që ka qenë aty, zëvendës ministrin, dhe po ti zotni, pse nuk shkon në Shqipëri? Edhe ai shukatës flet, i përgjigjet i avokati nuk pranoj, nuk pranoj. njerëz tim. A e kuptove o Kozak djali? Nuk e kuptova. Bas, me të thënë kot Ta, por. ta, ta, ta shkruaj në faqe të bardhë. Çani ça doni të pi o çuna? Merr bira, Kozak, bira. Jo, jo, ja ki majster. Jo, jegi. Merr ja. Jägermeister edhe thu, e, ve, që thë kjo është taverna, çka ishte? Blue Cup. Ku ti më qes? Prit, Amaro Lucano me dhe një. Do i mu pi sonte me ka dy gota të gjithë dhe do i mi afut. Një hi trup livadhe. Nuk po gjejmë Albanin dikon. Ol, po ti ke alkool? Po ti se ma pi alkool olla. Sofik më të Une, Po. e këpus krejt. E kam seriozisht. është. Po, po, po. Se kam menu që pi alkool. Pse çka është alkooli? Alkooli, jo mor asgjë se është për qef. E pse pi ti? Unë e pi për qef, kur jam live pi që mos t'jem vetvetja. Sa, më, e burr, ti ku ku do me sa dikon ti pi. Po, kur du me sha dikan, marr verën direkt. Se kështu nuk ka guxim ai, po s'pi. Jo, jo, ecër, dha mutit. Shumë inteligjent është, ha? Po mos më ja, mos më ja marr shalit për i me, ha? Ky i pi një dy gota, po kush pyet me dy gota të vendit? bre? Ja jep fajin pijes pasaj sen. Po, Unë kam i që të mirë që kërkoj dhe faljet nesër. Kur të del pija. Edhe kam që justifikohem se mos pish e varikar. pronari. O se, më jam kurioz me të pyet edhe si ke bë gjithë këto lek më shoku. Ti dhe Fatmir. Pyet e Fatmir. Po Fatmir, ça bëne? Fatmir. Si ke bë gjithë këto lek më se më burr? Me rob si na jep një ide më valla. E tregoj di historinë Semi o Kozak. Dje, Po se, unë e di ça menoj për ty o vllai, mos ma merr për keqër. Unë menoj që ti në TikTok ke hy me mënyrën që vërtet ke investu biliona lek, shumë lek, ke investu sa ka numra me e thënë. Edhe ka menu se ke investu për me hap një aplikacion që ti fitosh lekët më mbrapa. 10 fish, 20 fish. Po na ndëgjoj ka ka herë ky, a? Po na ndëgjoj ka ka herë. Jo, ty të shofer, rob të shtëpisë kur je live për herë të shofer. Na ndëgjon, a? Kur je tu bë muhabet ngjoj për herë. Edhe edhe Tha mrom. mrom edhe pa mrom kam E qenë tu tha të pa. mrom, e le për ne pa thotë Kozak. Po Kozak, Jo, qysh rob u të bone ti, shtëpisë. qysh u bone ti milioner? Milioner, mu më bën po, po më gjujt lek, qa milioneri? Milioner është i bosh me, me, me sukses, me punë. Neve kemi lek që na i ka dhënë populli, a kupton, nuk ka lek ai. Nuk është si leku që ka semi, a kupton, me punë, Mrom, me... mrom, mrom i futa, unë gjizës, je thash unë Greca po Kozaku. Unë thash e ka për të bon Greca me Kozaku. Po jo, më ba blok se kush flet për semi. O, erdhi ky, erdhi, o, Qa bëni atë çuna? erdhi për të bërë një TikTok. ky. Erdhi nga la Klevisi. Ja, Klevisi të kom gjujt sot. Bolla bat mos i gjujmë këtij të Unë nga bolli. gjyte e valla. Që që Gjyte, po. që që xhelozi është Kozak. Qa Jo, qa xhelozi bëra? A ngjove, o, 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 bat, se, leje, o, leje mos i gjujë 3 me 6 O, pikë, qa, Kozak. qa do bëj? po Kozak na le rrallë të foli mërë. Mrom, Po, isha, fal. isha ba me me unë, se thash o Greca ose Kozaku. Edhe sot isha të prit ku ka të marrë Greca me Kozaku, thash do vinë më kap të dy për herë. Kush me të kapti mu. Pastaj, po qa the ti? Osama, a, a, Edhe a sigur... kesh ti Kozaki blacklist, a? Jo, më unë jam me bacën deri në vdekje. Amër, amër një me Fatmir, të regone, është blacklist kjo, s'është? Jo, më burro, Fatmir ti. Ja pyete Po, mu Fatmir. më duk, mu më duket pozitiv Kozaki. jo, Osama. A thua? A mo aty ti vendos tash për Kozakin. Për fatin e Kozakit ti e ki. Po e ka këti në dorë, kena maru punë poshtë. E, vesh. Nëse do me lënë veç WhatsApp me fol me Po këtë Klevisin, si, si mendoni për top list? O Kozak. Në gëdi, jo, mos ta që e mirë, qa do me Klevisi për marrë? zotin, për zotin e djeli mirë Klevisi o Kozak. Po me, Mirë më është, mos them që është i keq, po mendoj që të futet në top lista, se los shumë bixhoze burr. Ah, kot. po me, Nuk është, nuk është Medi, jo Osam. po mëre, Jo, s'është. Ishe sa një është tjetër. Po jo është se 8 followers a ka. aha, thash më së medi se, Më ngju mua se më Marova le, i ti, ose marova i me ti mrapa te, bu, çaj ke Kozaku bërë? le 50 50. O Klevis, ë, ke qenë edhe nga Marina Bay. Ne unë Marina Bea. Po kote në xhiro për qef. E që, që ta e ka të keqe Kozaki o Sam se Ma mirë s'po fol, ja, po po do të më fol mirë për ty o Kozak, çfarë më? I i ngazmon njerëzit si, ç'na ka të keqe. Po jo më nga që ka pas shku ky atje. më. Po çfarë bravo, është Gaspar, lokal, po. restorant, a çfarë është? Po jo, më është shumë resort. Klevis, a ke stela ti Klevis? A vlla? Ke stela. Dira stela e tilla që parë pas ndeshjen. o. E, po që ka mirë te kjo dritarja semit, më la, u palloke në lek kështu. Qa ti? Imagjino ai që hap posti, merr dhe 30%, shia. Unë kur ja I shoh kapi do me me atra- Kozakit, kur ja shoh do me me Kapi atra Kozakit, them versa që ky zhvajti njeri, gola. që ky njeri është i marun për meme. Jam i Ka, ka, ka lind për këtë punë. Ka lindur Fatmir. Po po, është. Ja, mu më dek ko me me Kozaku do fol italisht. Për, Ai, për italisht, zotin, e, si për zotin kur e kom pa një ditë me një adapter se kish pas bo një farë si ju kish kallë adapteri. Bën e mend edhe adapteri ju ka kallë ndër. E me ka një. Rujt zoti vlla, no. E unë jam të Bobi, Bobi, i ryt çua. zoti. Notën o ilaçe. Faleminderit. Natën laç. Do ta trendis TikTokun kët, do ta trendis TikTokun kët muaj me video, do t'ju shpatalloj. Valla. Si e ko, Zoroland, mirë Ku o jeni ku ti djegë ta muaj? Shku, shu shkruaj në fund të videos. Jo, do ta Valla, them me Ko- gojë. Kosova- Para para Kosova se na me ka fillu video dëshpëruar. ku ti djegë ta muaj. Gelen të më gjujt lek më Klevisër. Kosova sot futboll e ka pas Po datë mirë, o, le të historike bëjmë për gjithë, do anë Sandball. gjithë. Kam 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 bërë investime, kam Le të bler anë gjithë njerëzit, o vlla. O Klevis, po ç'ne ti me nivel kaq të madh vëlla? Nivel 33 Klevisi vëlla. Hallexhi me nivel 33 s'kam parë ndonjëherë. Ma bëfshin atë se unë jam për gjumë për zotin. Notën. Në ryt zoti gjithë. Ti kozak le Klevisin. Dorit e ka Kozak. Jo, jo, shumë nivel i madh është për Klevisin, në 33. Ka marrë TikTokin e ka marrë qashtu me nivel, e ka marrë lëvizja. Që Ah, e ka marrë me nivel, më fal, nuk e di apo. Po. Më fal. Po jo, ma ne kemi gjujt njerëzve, valla, kemi gjujt njerëzve që kam pas mundësisë që janë si puna jo. Ime, ose vetëm. Janë, Sikur ko sikur Kozak e Kleves kur e ka marrë një akant e ka pas 41 nivel. U çu 41. Ka gju Kozak. Ti, Shikon, O çuna, po edhe një 800 veta follower, shok, ti bëj 10.000. Si si nuk thonë, vitë, edhe japim, o, nuk është se vetëm marrim, e kupton. Edhe do marrësh me këtë, do japësh me këtë, valla. Kështu Po jeta Klevis, do të bëj një pyetje, mos ma merr për Edhe keq, do ja ku japësh, jemi edhe do gjithë t'i japim. gjitha burra këtu, o vlla. Gjithë shive dhe sy do të. O Klevis. Gjithë të lekë që ke marrë, vlla, ku i ke investuar? Po qa ku që di, valla, baba imi e di që do më t'jap llogari ti. Po jo më thjesht, unë jam gazetar TikToku dhe të pyeta pa të keq, unë s'po të Ka ofendoj. gazetari, gazetar pa diplomë, ka një ti. E kam diplomën, po se kam të bëjmë. Ju ka lak, kisha harru në xhep të ditën e lau. Pyesim bacën, po me këtë semin du me folur. nuk. O se, ma është çdo gjë leku, o vlla. Jo, asë gjë e shkurva më e madhe që ekziston. Lekur. Po. A është e vërtet o sem që me lek blen çdo lloj njeriu? Unë them se po. Jo. Po. Shife, e, me bontonin, me bontonin internacional, e, vetëm laviret blehen me lek. Vetëm laviret blen. Lavire F edhe lavire M. Respekti nuk blehet me lek, o kozak, respekti blehet me respekt. Po, po, po. Leku është plus pastaj. Zerë xhixhat burri uj. Të gjitha respekt. Po po, po varet ku e varet ai që do me të respektu o vlla edhe me ti derdh, edhe pa ti derdh, respekt është respekt, qëndron. E vërtet, e vërtet. Unë ai ku Fatmire, ha? Faleminderit për dhuratat, o çuna, iku truni klevizit çfarë xhelos pa po. Mua miku truni, për çfarë? Pse e di thua po ti me mua, unë Ti jam ka i marrë qetë. klevisi pra të tha Sami Unë që e kam marrë valla. Po edhe po Klevisi- mos të marrësh, më ikën truri mua valla shko, se O vlla, po patentën që të dha lekët semi për makinë, ble e, e more? Jo, lere se Nuk s'ka ma më dha, betin. valla. Ë? Se di muhabetin. Se s'dua Po të vlla, flas. ka dhënë lekët semi, kam qenë unë prezent. E more? Ua, shkoj. Ore po të pyes, Ore o vlla, nuk se ma unë i dha kam thënë. patentën, ore, dëgjon apo jo? Po pse nuk ta dhan për arsye? Po s'ta them këtu o valla se nuk thuhet dy arsye. o. Po si nuk thyet arsye, arsye pse s'dan patentën? o vlla? Sol. Ua. Ore nuk ma dhan o valla. Ishe i shkurtër, do të jesh 1.70, ça? Po çuna, E, jam. boni çik share live-it, boni çik share live-it se do të dali kozaku në fytyrë. Do të tregoj historitë. Like, edhe like. Share like, share like çuna, të gjithë. Filloj ti. Share like të gjithë. E s'lota. Do dali kozaku tani do të tregoj histori që s'është një Çfarë s'është një. historie do tregoj, rob? Më thuj histori. Na jena ato tua të kozak. Na Ma tregon thuj një histori. histori tatën kozak kështu. Vazhdo Çfarë jepi. historie, në çfarë lidhje, me çfarë lidhje rob do tregoj të vërtet fije për fije. Sa veta, sa veta të kanë shkruajtur në privat nga këto që janë TikTok më u fut live. Gjithë më kanë shkruajt pa blok. Dikur kur ishin live me mua u dridhshin, sikur me shkëmshin ishin të hy, sikur çaj isha. Po sot bëjnë si njësh. Tani sot bëjnë si njësha. Olce, unë jam i pavdekshëm, o pa blok, kur nuk vdesi. Po s'bohet për çfarë do vdesësh ti, valla ti, ti do bëhesh bus në Tepelen edhe në Nik. Ore tani Olce, du me të pyet për këtë klevisin, o vlla. Si mendon për këtë ti, për shembull? Klevisi Los- është një nga Klevisi është një nga njerëzit më të mirë në O TikTok. vlla, o Sem, du të më organizosh një neshje boksi me këtë klevisin, me rëp shtëpi, tek e tek. Klevisi të thyj ty, o, o, Po ma nxirr edhe në ringër. Ara, po Kur shaka. duash, Po me rëp shtëpi po të thot Semi, do do Po O vlla, po ta organizoj Semi i neshje boksi për kokë familjes unë jam i pari. Po qa do për ta organizoj Simi, do lek na Semi ti ç'po E di si do ta bëjmë? Do ta Jo, bëjmë bishe, kështu. unë po du Organizoj lek ti nga ti Semi. vetë do hajde. Ky do hajde erdhën të marrë filet. Unë po du lek nga Semi, i shkruaj në privat edhe i, i kërkoj edhe lek. Se kam problem, edhe me i kërku sepse ka. A kupton? Tamam. Kurse Ta shkosh ti Kozaku që mos të ketë doktor ta marr përsipër t'i thyej noflën, o, direkt. thot Semi që ta bëj neshe me ty, unë edhe shife, a e bëj ajo. Kalim noflën klas tjetër Kozak, po lere. Ty të rrafën, me i dorë. Se do të harxhoj Semi na na 1 miliard euro për noflën. Ka bërë boks ore Kozak tani, ka bërë shumë. Nuk ka, o vlla, ky ka bërë boks, po ky është shumë i lodhur për boks, vlla, se nuk di ky apo. Mirë. Po vlla, ky vetëm fasule ka ngrënë. Çfarë do bëj boks me fasule? Fasule kemi ngrënë të gjithë ne, byth pala. Po çuna, futjen e Ti me si duan da apo? Futjen e si. Po vlla, vetëm fasule ha ky. vlla, Ç'a bë? Me lek borxh, po le tani mo na bëj këtu o vlla, mos na bëj që këtu, se për Kasili e bën ti gjithmonë vetëm me mua e ke. Po mirë, mos u Mos e nxeh. këtu si pa lajmërim djali se po më të shumë. Mos më ngacmo shumë shumë kohë nëpër live. Unë di them që Rreu si kena ardhë me bo gallat, pa si kena ardhë me... Po gallata po shkon na ngacmon ose se ngacmon njëri as i bën njëri më qafë. Po As i shaj, them më vlla, nëse më ngacmon shaj. Jo vetëm këti, po as njëri si them ku i ke bërë lekët, që i bëre lekët, Po ku shaj, ëndre, o ku vlla, pive. shaj. Qa Jo më bëre? shaj, mirë thot Semi, po të Shaj, ngacmon, si na rritet, unë po të pyes. Po Sem, nuk jam të i thonë asnjë gjë, po e pyes veç kaq. Ku i ke çu lekët më bat? Pse më u bën nervoz më bat? Shaj, o Klevis, shaj, se na rritet audiencë. Levis, kur don me ratu e Kozakun, vetëm thuj sa më bënja disa pyetje. Edhe unë këto ta qës kapa o. Kapa. Pa e prek fare. E rob ta kujto Sem se më sjell kapa o. Me pyetja? E rob të shtëpisë nuk ka Po, po, shabe në shtëpi. Kom pyetje të këqija unë. Edhe unë i kam të këqija. Jo, derisa të pyet dikush ti s'ki nevojë. Jo, për ty s'kam shans të kem të këqija, po. Ti duhesh me mu përgjigj në pyetje. Po ore, përgjigje mund çfarë do lloj pyetje që të më pyetesh. Nuk të vis, po pse mërzitesh o vllai? Pse nxevesh direkt? Sa ka bën Po, nuk e vis, po, mos e po, merr seriozisht o vlla. Tani më tani te Marina Bay, a ke qenë duke lozë? Unë e kam parë. I Po edhe ti ke lozu. Edhe ky lua Klevis. Po. Edhe unë loz, dhe mafia loz. Nazari Të luaj loz. valla, të luaj kush do jo valla, çfarë pune kam unë? Po pra. Po tani po loze ç'a të keqe ka, kam loz. Po lozë. Po mos loz Po më mos me dy pi kot, kompjutra, loz me një o vllai, se s'japin. Sa i bën. E, o Kozak, ti detyron o Kozak. Ti ta bëzim shpirtin e nonës më këtu. Fillova me pyetjet unë. Kozak, Ah, ka një pyetje për ty. po. Po ndëgjoj me vëmendje, leja të shishe tash që e morë se E do lash, të e lash. një 10 pyetje edhe tani ja fusim te shishe të gjithë. Po. Po pyete Kozaku, Ëh. derisa jetu qëndru me një apo dy persona. Po. Njëri prej personave ofendon të tjerët. Te i përsërit fjalët e të njëjtit person që ofendon. Se kuptova o bacur, shumë e Po vështirë. normal që se kuptoj. Jo, ma shpjego dhe herë të lutem, më falër. Tani, po ta shpjegoj pak më kështu. Jem Po. të nejt unë e ti dhe Olsi. Po. Olsi fillon tu ofendu. Çin ofendon? Mafien për shembull. Ofendon mafia vlla. Po mirë. Ofendon pa emër, po i drejtohet mafies. Po. Edhe pyetja ishte pse ti ki dëshirë mi përsërit fjalët e Olsit, edhe me qenë se si e ti pyetje isha, ura, një aty. Unë nuk e di që çka ka thënë Olsi, nëse Olsi ka thënë diçka që unë s'po e kuptoj, a kupton është tjetër gjë, po nëse Olsi ka Po, për folë me shembull, Olsi emër, ka thënë, Olsi ka thënë X-i është bëllshir, ti i thu X-i, a? Ha, po, jo, aty i ve vulën kë. Jo, jo, s'ka, jo, o bas, unë e Ka këto qef me marrë. shtime përsërit Olsin edhe ja, po X, X. Jo, jo, kuptoj unë Aty çfarë e ka thua, bas. vulën. Po Kozak Jo, shiko, ti i kuptoj. bën refresh, kupton, i bën refresh. Jo, jo, pyetjes. e kuptova unë çfarë thot baca, rëp, se nuk jam budak. O bas, unë pasha kokën e djalit, Olsi mjef që ka 20 vjet, Peqincin, jena një 3 vjet që njifna, unë s'jam kur djalë as që pavarësisht se bëj shakara këtu intriga në për TikTok me shaka, jo intriga me bë me fut rëp në shef. Po unë nuk përsërisi fjalët e askujt, biles një që e njoh, s'më vjen as mirë me e ofendu askush sikur i fjalë vogël. Olsi s'ka thonë emën, Olsi ka thonë X, Kiloni. Jo, XY, po XY se di, kurse ai s'flet me emra konkret. Si ka dhënë emër, i ka dhënë titull. Titull, si jam ashtu, si jam Ti për shembull, ka thonë, ka thonë ky doktori është bëthshir, edhe ti thu doktori, ha, po po doktori, thotë. Se të mirët vesh mirë që e kishte fjalën për doktorin. Mund ta kem pyetur gjasë me Luna. Doktorin. Se di bas për zotin, po jam ashtu tipi që ta njoh ti dikë edhe edhe përfitoj për shembull me saj dikë. Kurrë në botë. As jo Po ishim të fol për sharje, ishim të fol për për ofendime, as për ofendime, nuk Nuk jam fare pjesë atyne. Kur e njoh dikë, po ofendovi, bëjmë sy qorri vesh shurdh me ik, me bë sikur edhe s'kuptojmë. Po për zotin, por. Pastaj varet, varet nga Pastaj o bace mund të ofendosh ti tani një këtu në live. Ti mund të thush çfarë dush valla, unë s'kam çfarë me të thon ty, çfarë do të them unë ty. Mos ofendo sem ti se jam unë këtu. A kupton? Ti mund të thush çfarë do i karë, ofendo. A ma gjyti mua? Po, po, ty, ty. Nëse pas kom harru Klevisin, o Klevis, më falë se me këtë Jo, budallë. mos e bëj më luna valla. Ja gjujte, o sem, po pse më burr? Leje më burr. Ja gjujta për i tonin. Po te Marina Beka me i lanë më burr, më mi të kështë gjujte aty në gjire. O Kozak, Çka shife tash. djali? Kozak. Opa, jemi buzëqeshja. O Kozak, Çka ta thom, ta djali? thom, prit, prit, Levis, t'ja thom pse ja gjujta, pse gjuj. Unë kur e shoh që s'po rritet audienca, unë ja fus një TikTok kështu, pum, edhe krejt shkon. Se jemi gjujti filonit edhe krejt për kuriozitet vinë kënej. Po, bravo. Po rritet audienca, o Kozak. Po ti se nga trove dorë, dalë Goditje me klarinet në koka. E di që do ishte e fort o bas, ta kishe lëshuar këte nga mua dhe t'i thoje këti të e nga trova. Do të ikë të Po më trumi. shku njoni, po më shku njoni, po Jo, thot, pse do më ikë truri se komandoj unë atë çfarë bën ai. valla. Levis, Ju bën çaj po do shkru, po kari. Levis, po shkru njoni këtu, po thot, janë 3500 persona që po presin Kozaku me hap live-in. Nuk e din që është me adresë tre. Jo, e, e kam udhë story në Instagram që jam live këtu te kjo. Kozak, pyetja tjetër. Follow Pyetja Kozakun tjetër është kështu. Haveri. Kozak. Po bata, është ajo adresa jote që ke në Instagram se të kam fut te giveaway. Po. Dakor. Pyetja tjetër Kozak është kështu, thot, pyete Kozakun pse nuk komenton kur dikush flet me Kozakun në lidhje me audiencën e Samit. Që me thonë, se mi ka audiencë, Bablok e ndjekin krejt shqiptarët, sepse Gjithë bota. Radh parë është bilioner Bablok. Njerëzit kur je i pasur vinë të shohin, edhe mos me qenë askush. Vinë. Ka ka lidhje kjo. Po si ça ka lidhje po Bablok se ke shumë lek. Si ça ka lidhje, ka shumë lidhje. Mos të kesh lek ti tregoj unë ty. Si mos me të pa ty, kë me pa. Ve në krahasim një të pasur dhe një të varfër. Këtë të shohin, të varfrin e të pasur. Të pasur. Si mos me të pa ty. Si e shohim, çfarë lidhje ka? Ka dhe të varfër, po e shohin se është të bënë një degenerim, Bablok. Kurse do të shohin edhe tu tu fol për qef. A di Ka kur ndihmu është njeri i njerëz se- pasur, Kozak? A Bablok? A di kur është njeri i pasur? Hmm. Vetëm në momentin kur e ka dashurinë e plot nga familjarët e parë dhe nga farefisi. Po por, po, po si të kem Pasuria lek më e në ti madhe. bac, nuk du të kem as dashuri as asgjë, gjë, vetëm të kem ato lekët. Edhe jam rregull. 1% e lekëve tuaja të kishim ne asem dhe ishim rregull. 1%. A je ti kishe pas një përqindshin, qa kishe ba mas Jo, parë? respekt. Po ti bjeri dhe të tregoj unë çka kisha Po bërë. pse më roz, valla. Joker, Joker, faleminderit. Po me kanë Po se, më unë nuk pretendoj të kem shumë lek, unë du të pretendoj të kem 1% tat jam në rregull. Zot, ka. Një më faleminderit. 1% nëse, ma të na i ka luk ne, vari karit. 1% i semit është 10 milion euro. Nuk është dhllave koti. Qa kishe bo me 10 milion euro? Me 10 milion euro ça do kisha bë? Ça s'do kisha bërë, veç të kisha olc. Po hajde të tregon atë çka ke Trego për e çikë. 5 milion do i kisha dhënë për bamirësi ose. Do ishesh As i euro, as i euro. Për kokë djalit në gjok këtu, Mos rëptë, jo se du me bo si burri mos mirë. e zin Në gjok këtu. djali. Jo, jo, Pse o djali? mafje, pash kokën e familjes se Po. je i pari në Instagram. A kam pas bo bamirësi unë që kur kam As dalë në fillimet e mia. As i bamirësi. Jo, jo, fol o mafje, mos të rrej. Një djalë e kanë ngritur për zotin na karroca, e ka shpëtuar. O Sem, nuk është se du me të bo kështu, Ka as qenë për i lajk, bret as... kozaku atëherë, s'ka pas O një Sem, euro. nuk kam pas as lek, as as i gjo. Po e Kam pra, nimu se i hini çun, vetëm që kur e qef, kam nimu atë djalin, o Sem, për kokë familjes ma ka bo zoti marrë, dhe ti nuk e ke iden se sa urata mund të kesh marrë nga njerëzit. Pavarësisht se mund të shajnë njëri nëpër TikTok, është shok se ti nuk je njeri për të shaj, jo me të bë like a kështu, o vlla se se na gju lek e gjona, se nuk është do gjë leku, po të vërtetën ta thena. Ke shpëtu shumë njerëz dhe ke marrë shumë lavdrata. Unë kam pa hajër që kur kam shpëtu i çun. Ka qenë i paralizuar, e kam shpëtu, nuk kam vjell as i lek mor pasha kokën e kalamajve 100 euro si kam marr, edhe më kanë thënë, ai duhet se normal s'kisha lek normale që tani unë pa lek të bo bamirësi. A kupton, unë doja të përfitoja, të ndonin njerëzit, fitoja Tregon famë. çka ka rënë. Boni Kush është Allah. urrej? Iga i qikë se kështu ishte i punës. Unë jam të urrejt o baca. Jo timi shkruajti jo ka rënë. Po jo mos se timi e njeh se kanë lagje vet atë çunin. Po, po, ai po. Jo, nuk po ka fol, bukur atë s'ka ditë pes. Nuk tha për çunin, tha për çka je të fol. Jo, jo, se nuk është rren, se e di dhe... Ai që s'pe nimoshi më njerëzit, se morën vesh që lundi që... Jo, ai e, vëdeza, vëdeza. Po kush? Mirë, Ah, Mirushi, më, Mirushje? Mirushi më të lagja, jo gimi. Jo. E, Mirushi janë super çuna ato dy vëllezërit binjak, pra, po më vtek nona. Pri Kozakut e kanë ose? Me rëp shie prej me, Se në në merë, mori. vëlla, Kozaku i bon të thirrje atij të As nuk e mori, as Elvis Naçi, as asnjë, unë unë e bona se e kisha çun lagje, burë, edhe i pata thënë, do, do të ngrej me los futboll edhe e pata ngrejt saktë. O Kozak, Po, pyetja e radhës. Ti si po përmend emra këta po pyesin vëlla. Pyete Po. Kozakun çfarë mendimi ke për për kë? Elvis. Për kë Elvis? Çfarë që përmend, do të përmend. Për Elvis Naçi. Naçi, no, Kozak. Elvis Naçi e shoku, më shumë gjona, jo me të mburr ty, po më shumë gjona të mira ke bo ti që nuk takon, se sa me i bo ai që i, i takojnë, a kupton? Elvis Naçi është Elvis Naçi është një person që del e mbledh fodan fonde për me ndihmu njerëz, a kupton? Kurse ti ke ndihmu njerëz pa fund dhe s'ke mbledh fonde, vlla, më shumë je ti se sa Elvis Naçi. Elvis Naçi për mua është një mashtrues, Po, asgjë jo, më tepër. janë, janë dy botë shumë ndryshme vëllai se ai e bo të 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 mbledh Po pse më nuk kujtoni se nuk e bë dot Semi me me thirr njerëz tjerë? Po qa thu, po me dalë Semi këtu me thonë që me hap i GoFund. Po pra, me dalë Semi me hap GoFund. Po pra me hap, me hap Semi i GoFund 10 milion euro, po se mushi mrena ditës Po, po, pa e gjyta mush, si e lek mush. vet, Po, po. pa gjyta si lek vet, put ma bosh. E mush, e mush, është e Pa vërtetë. gjyta si lek vet, edhe ta, ta, ta bëj me be Semi që s'ka E me di, gjyta e si di, lek e vet. di që e mush. Kozak, e di. Dhe e mush. Kozak, du me të thonë diçka për herë të parë, ndoshta jam të e fakt kështu. Po. Dëgjoj me vëmendje. Mhm. Unë kur bëj bamirësi, Priset ka ik, ka ik zonën. se. ka ika. A më dëgjon Kozak? Po, po, dëgjoj të po. E, kur bëj bamirësi, nuk është e vërtetë që unë nuk marr pare dikur për me bo bamirësi. Pse ku i merr? Po i thirri ata çunë që mirren me menaxhimin e lekëve, më thonë, duheni me bëni pagesë këtu, duheni me bëni pagesë aty, pagesë aty. Ata, ata, ata mi, ata mi dhojnë lekë, unë s'kam lekë me vete. valla. Një që janë ata se. Jo bace me rob shtëpie, jo me të bë qefin se a kupto se jena live e me të servilos, po bravo të qoftë valla se keni mu shumë njerëz për këtë, bravo, bravo, bravo. Jo, do sa t'i më kam i pyetje sa më, a ke kap në njëri nga këta të të bënë ai tentativë me marrë lek? Doket ju ku përgjigj mafisë, s'di ku. Dje, dje, tha. Po, po, dje. Po na i tha dia. Qa tha? Se nuk e kena gjukën. E ka marrë munimin pas Dy ka, veta. ka dështuar. I kanë marrë dota. A e ke parasysh se ka menu tjetri ka thonë kësa shumë javë Ka këtu ka qenë, thonë jo, s'ka ka kesh. qenë, ka qenë pyetja ka vjell kush, a ka vjell kush, a ka tentu me të vjell kush në herë, në një rast i qymit që ka hi i ka i ka dalë alarmet e ka hi e ka mush me me asi me piron i ka mush kamionin kabla. E tjera. A e fale sa më, ja fale, e bon Allah dhe po. Po e fala. U Kozak, Ama, tani me Olcin se mrom s'ke qenë ti o vlla dhe se jemi tani thot ai më pastroni kapanonin, ose ka do kështu me rrëp të Olcin. shtëpisë çat thot se jemi, jo me pastru kapanonin, po edhe me e fshirë. Po prit jere, Me prit ta maroj jere, është. Mm. Për bakër, o bish. O bishe, po tha ky, jo me e fshi, po edhe me e Po në pastru dhe Itali me është. fu O diplame vllai, qa mrapa. pas kam ngel vetëm unë me kamerë këtu shumë. Pse keni mbyll kamerën? Ja do t'jam tani. O Sa babjo, po fut? tha se jemi, çat thot se jemi është e bome, o vlla. Hap kamerën ti o Kozak, hap kamerën. Po pija një cigare pra mo. A mora Po ti e alkool ke o mbyll Kozak? për veten. Unë mbyll Unë jam të Kozak, pi a mora alkool e alkool? gjona, ja tani ja, për një minutë hap kam. për një minutë kështu këtu për aty. Hap, Jo, rrëp të hap direkt. hap Ta, se ta më marr birrën në Kozak, do e bëjmë gëzuar. BS-ja, ja ku erdhi Juli, jo ti Sem. Po. Tu është ky me këtë akauntin BS është Juli. Ku është BS? Po që si më gjerë mua, Olc, ro, këtë punë, gjerë shtrem. Po pse erdhi mos duket vetja i Po drejtë? Blevis, do lek Mos nesër. duket vetja i Blevis, drejtë. Më ro shie, shi sa shtrem gjerë, o vlla. Blevis, do lek nesër. E di si jeti i drejtë si si drapi. Po, Po ore, Blevis, invalid, është. Klevis, do lek nesër, Napoli, Nix. S'lu Napoli nesër shumë. Napoli lu Unë dje. kam unë me loto, ke unë sluaj loto. Nuk lu loto, Klevisio, Kozak, mos i bjen qaf kot, o vlla. Të los gara me qenë. Gërvishe fito. Ah. Gërvishte. Filloi tim, o tim be shuku, fillove ti. Rritë. Po Klevis, Qa dëgjon, si ku dëgjon të jena, se mustaqe kena miu. qenë po të njetë vetë Kozaku s'ka qenë dje këtu. A mulle ti s'ke mo ti mo djalë trim, a të thash i gjyzllafi unë është. Po lere, qa kozakun dëgjon ti. Po jo mo ti, Jo, më nuk o dëgjova ti mo. Kozakun. po. Tani ngjoj sekond. I ka dal video këtij të vlla duke lozur bixhoz? Kujt? Klevis Çelës, me dy kompjutra, automatik, me dy Unë e po me kompjutra, jo mu me ma kanë çu o vlla, po unë e kam fshi me thon drejt. Mu ma Ka kanë çu e qenë, kam fshi. ngjo, ka qenë me AI, po do me e di. Me thon drejt, o vlla, unë s'merr me llafe, po ma kanë çu dhe e kam fshi. Bablok nuk është e vërtet, ka qenë me AI. Si ai është? o? AI, e bja pyete Klevisin se ta shpjegon e merr vesh mirë. Inteligjenca artificiale. Bravo Mafi. Lere të gëzoj sonde djali. Po Kozak, Ava. vetë diçka di të them është, o, ka them tu më vdek nonën sy 2000 vetave, nuk i boj pavarësisht se Klevisi më kështu, po më vdek nona ka i super zemra, për Zot. Ka zemër të madhe vllai, për zotin. Vraft Allahu ka zemër të madhe Klevisi. E për ka, e Zotin. ka, atë që e ka, e ka, s'kemi ç'i them. Për Zotin ka zemër, për Zotin. Kërkoja herë 500 euro. pa le, po jo. Tek nonat një monë është. Për Zotin. Uj, E Ty mirë. O Kozak, hap. Se jo, Kozak, Mos e fol, o Kozak, mos mos fol me ironi, e ka. Jo mirë, një pe ka zemrën, Për Zotin, po. vrap Zotin. E E ka. ka më vllai, e ka, po e ka zemrën e mirë, pra, po, po do të më heq ato veset. Po pse Po ti s'ke vesën vesa? tani ka, i si i merr gjonat për keqe, bu. Njerëzit gallat dunë, vlla, ky ku ta gjej që ta kacmojnë dikush, është, që të qeshin njerëzit. Jo me avun loj krejt, a kupto? Kur ta vjen loj, për shembull, okay, mund të tragoj, është, po ku e kacmon e njoni mrena shakave, duhet qeshe veti parë. Tani du me të bëj pyetje o ti tim se ti tamam je shumë i drejtë. I ka dhënë Semi Dubai lekët e makinës edhe të patentës nuk nuk e ka bë. Arsye pse? Ja ta them unë arsyen pse o vlla, se Klevisit edhe i vjen çik zor me thënë drejtën. Po. Kur pati rregullu shtëpia të Klevisi o Kozak. Mhm. Pati marrë edhe atje te dyqani, apo O, o Kozak, kjo fala nga edhe ti nga edhe Jani çdo njeri, Vogël. vlla. Fala Ka pas pas. borxhe të vogla dhe i ka pas la ato borxhe dhe ka më ngeli pa vë patenta. Sa lek kishte? Po se di unë se lek, vlla, ja ku e ke zotëri, mund ta pyesësh. Lekë Pyetje ti se mu ma merr për keq. E, po qa keni ju të dy vlla nga Allia si me këtë djalin nga Vlora? Ti je, Jo, vlla, unë për ti vete je, kam respekt për ti je Klevisin. mafia, je edhe vlonjati. Mbroje çik vlonjatin tënd shumë. Ja, te gacmojnë nëse kam seriozisht, kozi gacmon ti e di si është kozi. Po që të jetë kozi si të jetë, valla, po të rrim njerëz se ja të shikojmë gomat e makinës në mes Allias. Ja E nisin kam kriz shefën tani. atë. E mora Më ka krizin dalë telefon tani pa nis. Olca, e di ku e ka po Klevisi i fortë, vlla, që ngele ti. O Sami, Kur o ongë Sami, shpullën me atë Drilon Hoxhën. e. Prit, jo, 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 me Drilon Hoxhën, ku e kapi i thiu gjonat e shtëpisë, vlla, po folje lojës, tha, or burr. Jo, të fort e kam me atë kur i thot ai jo çerdhe, ja fut në shpull. Ta thua, po, E qa është po, kjo? E ta kesh Po vlla, afër, më të ja fortën fut që ka grosht, Klevisi ti më nuk është kjo që thuti vlla, është ajo kur ja fut ai Drilon Hoxha me shpull vlla. Ajo është aktri more, laro, o laro. Jo, jo, e, më të Jo është fortë, video humori për qef, pra është aktrim. e, po të zak, më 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 të fortë e ka atë që, që del Luana Vjollca që i thotë, ky do na bëj krenar. Na bëj Na bëj krenar. krenar, ti. Na bëri krenar. E pastaj dalin meme nuk se po flet. Ajo është vdekje, vllai, me atë qash me Jo, jo, ajo është memja më e fortë kur thot Luana Vjollca, ky do na bëj krenar thot po. Në përbot, në përbot. Në përbot. Kurse, kurse Kozaku ka të fortë ato që thotë e zonë, unë, asnjëherë, del mas 5 minutave, tu e bëhet, jo, në kupton po jam. O Sem, a je këtu o baca Sem? Ka bllokuar. O Sem. Nuk ka këtu Sem. Olca. Ti Olca, gjesh baca. Antonot. Po Po, bac. po intervistën. Vetëm ti e kishe bë boksier këtë bu. Falni se i pas ka radha Top Channel dhe pash një me. Olca, ku Kozaku, ku ishte ftu Tarjan Çani, e pe ku foltë një, një, Kanë dy sy të paguar kamera. Top Channel për Si të po dalo? Vetëm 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 Klevisi ka shku te Arjan Çani si karder, e ke ma e ma e di e ke pas ai ka bërë Arjan Çani. Qa, O Sem, do të bëj pyetje, o, o baca E Sem. pe si i thot për Klevin. Pse O, i shan Sem. njerëzit? Po është karder i thot, mes mes të kamerave, është është karder i thot, prandaj i Ai shan. O tha, Sem, ma, do të foli- bëj Foli po, ti po, tha e qa maj ka me me... që tha. E di qa Po, tha ba- ere? Ai tha foli ti tha qa ka me mua që më shan, tha. ai. Pse shan? E, Qa du është me ai pyet tha që Semin, shan? vetëm një pyetje ka me pyet Semin. O Sem, qa menimi ke për këtë televisin? Si duket o vllai, ma sa ke pati, se ti je shumë inteligjent. o vllai. Të me ngjesë do vegjashën snimin. Po jo, mos du ta. Du me të pyet ti o bac, jo me të bë qefin, po normal që je shumë inteligjent o vllai, se mos je kot. Është bovish me kamerë të hapur. Po ora direkt. Po. Ah, kjo ishte Baca, baca Sem, du me të bë, du me të bëj pyetje për Klevisin, çfarë mendimi ke për për Klevis Çelën? Si duket Klevisi, si tip? Tani, A duket tip mashtruesi? Pa të keq Klevis, ë? Po vllai, ti i thu tani si tipi është, pastaj i thu mashtrues. e, E thot vetë ai qa. nëse më jepet mundësia që të vendos a me pas Klevisin afër, a Kozakun afër, kisha pas ma shumë dëshirë. Jo që do të jetë e mundshme, po kisha pas ma shumë dëshirë ta kem Klevisin. Di Kozak. Unë e di. Ja fut e vetës e këtë. Ja, fut e vetës o Klevis. Qa ka djani? A dim pse? Se Klevisi, Klevisi i ka disa gjana prej e, situatave të arsyeshme. Qa situata është për shembull? Të ma ngrohtë Klevis. I ka për shembull disa budallaqe prej situatave të arsyeshme sepse. Nuk du me hi, unë e njof Klevisin pak, por situatën që e ka në familje, mundet kanjëherë njeri, njeriu me qitë dhe jashtë kontrollit. Jashtë kontrollit. Kurse te ti, te ti, është e kundërta. I krejt në rregull i ki në familje, ti del jashtë kontrollit kështu për për audiencë, a kupton? Jo Është e keqe kjo audienca. Ha? Është e keqe audienca. E, Kozaku sa i bie 800 veta, valla. Po është 800 veta, ka Jena të net, o, o abu, jena të net të bo lojra. Sa ti bie audienca 800 veta, iga vlla, iga të shajnë ajo një garot. Ja, të besha katër, shumë. Tani, okej, o bac, me ti ke krejta mundësit, krejta gjonat. Të nuk e merr me e bo kampion bote këtë djalin. O 40 vjeç, ku ta bëj më? Nëse do Gravi pleq. Për mendimin tim o, o Peqin. Sinqerisht, Një minutë o tim ose po flet baca. nëse do me ta thonë sinqerisht, unë ma shumë preferoj Klevisin e ndihmoj aty ku është, afër familjes, se ta kap Klevisin e ta fus në Big Brother se diku ta largoj nga familja. Futem Big Brother pra. Unë e kam mundësi me fut, por nuk e bëj atë. Se më bac e ka ëndër, aman fute. Allah, atë që ka mundet me arrit ky ose me përfitu prej Big Brothers, me një klik ja bëj, a kupton? Ky Kam Klevis, ja ku e ke bonusin Klevisi për Big ka Brother. nevojë, ka nevojë që të jetë afër prindve. O vlla, ky do të hyte big, o vlla, ka ëndër, o vlla. E po Ëndra për ky. Andrat, andrat realizohen kur ti kesh mundësi. Jo kur ti kesh mundësi. E nuk është Pastaj s'ka ça jep Klevisi, e burr, ça do japi Klevisi dhe Avash valla se se ka pas ka pas njerëz shumë të nivelit më të ulët se Klevisi në Big Brother. Klevisi mundet mundet të qenë edhe talent nëse je në Big Brother. a kupton? Është ça talenti, ja do fusin e i pordh atje dhe ja. O Kozak, që tash ti Kozak, njeriu, Se di fare njeriu, që. njeriu prej që të bëhet adoleshent deri sa të vdes e luan rolin e aktorit. Po e luan rolin e aktorit në, në situata të ndryshme, në vende të ndryshme, në shoqëri të ndryshme. Ti e pyete më herët Klevisin, ti edhe bën pyetje, edhe s'dim pse pja bën pyetjet. E pyete më herët Klevisin se te live jon është më i qetë ose është ndryshe, e- sepse e ke pa te live e tjera ndryshe. Do të thonë Po po është Klevisi marr lek aktron, trupa blok, normal që është ndryshe. Klevisi aktron sipas situatës edhe momentit se ku gjindet. Edhe vendi, po pra. Qysh e bëjmë të gjithë ne. Jo veç Klevisi, të gjithë. Normal, që çdo si, si t'jetë veni, bëhet ku veni. Me fol realiteti, me hy prap Klevisi, me të qime, me rëp shtëpie, prap në qendër të vëmendjes e ki Klevisin veç. Ça me bë Klevisi? Me hy prap me dënime, me gjeti i lojtar, i kundërshtar të fortë. Po jo më kurse i ka dal boja. Po jo, më vaj, se apo. Për mendimin tim, për mendimin tim Klevisi do ketë më sukses kombëtar se sa boksier. Them unë. Këngëtar. Po, me kënu në i Kombëtar këngë. mund të ketë më sukses Klevisi. Ja pra Semi mund ta bëj këngëtar të fortë. Një 10 klipe. Nga 7000 euro i bë ky, 70000 euro. Po Semi ka dhe Po punë të veta. vetëm që ka i problem vogël o kozak veç. Po. Klevisi. Se nuk sa do që të more vëmendje kombëtar, nuk e thrasin për koncerte vlla, se nuk duket. Si nuk duket? E thon, Nuk duket o vlla, na që i shkurtër shumë. Të me vun E, ka filloi të tallkarin ti tani. Jo, mos e më pse? Po çuna, bëni që follow çuna, ç'a jeni këtu? Follow Haverin, follow Kozakun, se jeni Po më shkruaj ti shok, më rëp shtëpi thot kam i bë koncert në Zvicër. Pa leja vllai mos u tall. E, o Kozak, po ti ke të tunë, Krejt follow Haverin. Rëp kam tentu pa blok, po kam kërku lek rëp, me thënë të vërtetën. Ti? Po. Do një djali. Që do ti? Xhixha, xhixha. Ku? Po ja pra kam i orë me Semin, këtu më ka gjujt 500 euro, o shok, e kam orën me lekun. Paguhem si me qenë, si me los të Empoli, qia rëp. Po. Ky është e Empoli, po është mbrapa porte, kupton, kap topa. Ti je los të Empoli, po ti je kështu, a kupton nga këta. Shu e burrë e E. mbaj mbrapa porte, zon sportier. Po Kozak, Mm. shkruaj të njëri këtu do hyj Klevisi Big Brother sot kur qethën biçën. O vlla, kur të qethen viça do hym atë e di dhe unë thuj. Po ti o kozak me të bo ftesa, futesh, ka zo drejt. Direkt, direkt. Rri me kartën them ikse po të shqirë rap në pjellë ty të parin. Push ti mu, mos rri me kartën them ikse po të shqirë rap në pjellë ty të parin, a kupton? Ky jam unë, o E ke mbyt këtë meme në ove. Meme fort kjo, meme me shpirt. Jo, është E, legjendare. po kozak, po të kam pas pa i meme që the nuk hyp në zallë, më thonë, i kujdes mikrofoni, po i them të shqirë rap. Ti mo. Zoti Çela, është e vërtet që 47-at nuk i dha asnjëherë, dha 4, dha 5. Katër Ah, me gjashtë. Hap kamerën tjere, po pi mall. Hap kamerën. Qa malli më budall në të hap Hap kamerën. se lutë nofët, njofët, hap Më mall. vdek familja jo, ore. Jam të pi alkool, kam pi pa fund. Pusho, se të pusho. Jo motrë telefon. Këta Po ke telefon tjetër? Po jo, orë, ku qima rë po nxefet e bu. Sa se më plasi shparë më rë shpije. Zoti Çela. Ora që do hyj te Big Brother do hyj. Po se më futu te Big Brother e burle, histori e burrje. E ka thënë. Po Klevis do ishte Shpeti, Big o, Brother vllazë, po. s'ka nevojë, Gjë një nuk ka sekond. nevojë. Me rëp shtëpi do i them dhe unë Semi do i lutem, me rëp shtëpi do i lutem Semi të gjithë çunat. Aman me i kusht. Po Ma ju ka në te thënë Big njëri. Brother nuk duhet pjerdhësh. Këtë e ke kështu. Fare. Po pordhe, Zak, po. ose koncentrohu në bisedën që jena tu e ba, ose po të nxerri. Po ba blokun, ç'a thush ti bëhet, fol. Ti e bane pyetjen e Big Brother, unë të përgjigjem të thash mendimin tim pse nuk e bëj. Si vjen thu, i thom unë Semit. Po e ka ëndër më batë bu. Ti Po, thua i them u themi Andra, andra mund të realizohet në momentin e duhur edhe kur janë mundësit. E kur tham kur janë mundësit, nuk është mundësia vetëm leku. Por për lek nuk bëhet llaf, po. O kozak, po ti e di situatën e Klevisë. Po çfarë situate kujt do më hymë valla, ka 4 vjet është. Po çan, Po çfarë se, po çfarë di situatën e Klevisë? E di shumë mirë. Ah, më fal. Ka shtëpi. Ka problemet e shtëpia o kozak, ka njerëz të Dëshira, dëshira është një kurse mundësia është tjetër. Une e kam pas dëshirën me shku në Mars para Vali Corleones, e unë tu mendu se kur po nisa, ai viç kish shku kish ble tokë atje valla. Edhe ti Zja këshinonën. Edhe ti komshi je, o, ose. Ta kishe bleti 5, 500 metra. A sa? Te kozaku së qemro. Jo, jo, kam qenë unë për herë shoh Semin pa blok. O kozak po ti ke nofë. Jo, jo, s'mik nofta, sa i madhe. Rob Semin për herë shoh live, sa herë që është live e shoh. Edhe dje na ke parë o kozak. Po, po. Nga fillimi në fund. Jo, Na ka dje bërë. isha ikja edhe në live e tjera, a kupton po? Okej. Tu vija. Kena i faqe meme si Ja, s'ka. Rob ja. tesh. Nënë e motrë faqe meme s'kam pas në herë, as s'kam e pas në herë. E ka pa mafia kur më ka taku, a kam Zak. pa ço ajo. Një account Pyetje kishte. Kozak. Kozak, ta bëj një pyetje. Po, A ke bo ndonjëherë llogari sa lek ke harxhu ti vetëm ti si kozak, jo me familje, po vetëm si kozak sa lek ke harxhu në muj? në muj, Po, mesatare. 10.000 euro? Mesatare 10.000 euro. Po. Unë si sa 10.000 euro nuk i harxhoj në vit. Pse? Unë vetëm cigare pi, kam harxhime tjera valla. Po si s'ke harxhime më dha, ti tu gjujt, vetëm këtu i ke gjujt 5.000 euro, si s'pas ka harxhime. Po nuk i gjujun ato i gjun firma. Po mirë, lekët e tuaja janë. Na nuk më arrestojnë një ditë. E shpjegoj dje Sami o kozak. Problema ç'a thot Semi, mos i ka lekët e vet apo kush. Tani, nëse ti harxhon 10.000 euro, pyetja vjen. Pse thu që ti nuk je i pasur? I kënaqem jam. 10.000 euro, do më thonë 120.000 euro në vit ti i çon dëm. Po i çoj se i kam kushtet. Për 10 vite janë 1 milion e 200 mijë euro. Po, për 10 vite aq. Është lehtë me ardhë 1 milion, jo po sa të lehtë. Po lehtë është çdo gjë, po duhet me pas byth, me pas lehtë, se po s'pate byth, s'e ke lehtë. Në qa moshe ke bo lek ti ose për herë të parë dhe? Që flasim ke bo mbi 500.000 euro, në qa moshe? Jo, më 500.000 euro si të mas sot. Pas ti si ke ti 500.000 euro sot e bo. Po po mund është me pas 500.000 euro, 500.000 euro. Euro të shpis edhe 5 bilioni ke euro. 500.000 euro është kur ti kesh në dyshek ose kur ti kesh dikun që i prek me dorë, a kupton? Rob ti 500.000 euro nuk i ke asnjë gjë, veç i qi me karjer. Si su bëm, si s'lindëm dhe ne sema më burvari kari. Kozak, kur, kur ti je, a mendon që ke, kanë edhe tjerë? Jo, nuk e menoj të. Po tjerët kur kanë, a mendon që mund të kesh edhe ti? Po, Po atë pse je egoist, pra? jam egoist sepse Po ikën no. Nuk bën vetë vete për moment. Qa thu me budat po ti knova. Hapë kamerën. Me rob shpije kamerën, qa du si to? Hap, hap. Pa le mos na pikso kot, hape kamerën. Po Timo, ku i ike Timo Timo? Po ku dëgjon apo po merr telefoni bateri më ro. Ku jam? Po po ngjej çik me vëmendje ro. Kush ja mori Samit? Kush ta mori venin për Samin? Kozak është nga e lagje vetëm mirë. A morën? E ndëgjove që tha me gojën e vet. Venin e parë, tha. Meksikani. Kush o ky Meksikani? Shoku i Samit. Meksikani është djali im i pari. Djali. Dje e kom martu. Po e ka martuar për zotin e pas. Po po ves. E jo, Ose ba, në tas. është e vërtet që ke ble 7 Lambo këtyne influencerave. Ja kom ble? 7 Lamborghini. Po, i kom ble për marketing. Bravo. Po se mo, ku u bo ajo e TikTokut që i mori ato ato Napoli. Shife Meksikano, a gjigandës. Është legjend do Timo në Itali, për zotin ba. E kam shumë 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 të mirë. këtë. Po, e ka humorin e mirë. Ja, ose. është shumë i mirë ky vëlla. Po, po. Ta bën humor ky djali? Po, po, e ka të bukur o vlla humorin, si Po për shumë. pra, Është puna jote Klevis po version Italie vëlla. E kam parë që los me Semin, e nxen lojën. Po. Marto pra dhe ti këtë vis. Ë? Është i vetmi Ta martojmë dhe këtë ose është i vetmi sa lek do person, ti Klevis Një sekond. martohesh? është i vetmi person që kur ty unë me ta ofendon atë në pikën më të fundit gjatë lojës, edhe mjet hatri shumë po me u plojë prej tina. Ja, është, po pra. Është. Edhe e Po res- çuna gjuni në i gjë ta kalojmë këtë Privatësi këtë i Klevisin e jemi. ti. Po pse e gjujte më sem atë TikTokun e burr. Edhe po iku në një fjalë Kozakut bën një Allah. Jo, më mbusës mi ka si fjalë mua shok. Gatrohet beja. Po, po është o peqin s'ka arrit me njoft Kozakun ti. Po Kozaku edhe kur është tap, është më esë, po shok. E, Vetë kur do shit, vetë na bo, ndari, ja. Po. kur do vetë bo rolin, e, është. Ol se njif. Olci, Kozaku bo rolin, o shok. Aman, lerahat. Lerahat. Si të lerahat. Janë dhe në 5 minuta.